Pull, po jamër, po nuk boshin kështu. Po jo, ma i, o vlla, leku numërohet, po hajt vari karin, s'ka. I, po ishte me pull, o koza, kishte me Po. pull, më vlla, i them, se kam prek gjonën, o vlla, kështu e mora, kështu e kje, a kupto timin? Se kishte dhunë, ishte gjë, nuk lumë të gjë. Po bim ti ves shi, o koza. Po dhe ktheja më në punë unë atë, o vlla, nuk e ktheja më zarfin dhe çoja nesër mija, s'ku të shkoja në punë. Thash, ja, no, pe hapjer, thash, e bu, pe ja more i qinë që thash në gjë. Edhe i lajt. Ja, thash, pa e morë, thash, për shkej, pa e provokoj herë, unë thash të Tajvani. Merë për shtëpia, se dia e ke marrë vesh, ose e ke marrë vesh. Po e di o që ke pas los, se ditë kam pas Ore, pa dhe atje. pas Lozi kam pas shira, po. Po. Nuk e dia e ke marrë vesh historinë jo aty të Tajvani. E, ne, Jo, historinë se kam gjumë me rëp Unë shtëpi, aty, veç ma po, shkruajt. I më mrej lekët, unë ishin 400 lekë. 400.000 lekë. Po, 7-50 që ishin, dhe 50 që, 400.000 lekë fiks. Po. Shkoj futëm të Tajvani unë atje. I kishe marrë gjithë lekët me vete, 400. Po, më vllaj, si e mora atje, i atje. Jo, nga që thesh parë mora vetëm me 100, the, hoqa vetëm me 100. Po, pra, po i mora krejt, unë, o vllaj, parkova motorin jashtë, aty në mrinë, direkt Tajvan, pa shku shtëpinë. Ah, pa shumë shpiti, po. Jo, fare, vllaj, po binte i ves- Direkt Tajvan. Po binte i ves shi, Qa atje. timi, orë. Po binte i ves shi dhe thash, në qoftë se do ta lej këtë i qinqe. I them që e futën shtëpi ma hapën kalamojt, o vlla. Zarfin e i mora në qimin e i bleva ushqime fëmijës dhe nxilli justifikim. Po dhe ripja po po. Po. Kishin se sa le kishin. Po. Kur shkoj unë në shoku, ba me bum, ba me bum, ba me i lash lekët krejt. Gjitha 400. Po, iku 400. O, qa timi, o, rob. Rob të legjendë. Kris në njefti Kris Tropiani. Po, mërë, burr. Një ti shku të kompjutrat Kris, tu në qa bone mirë mirë. Por e thash kom i allo Kris, thash do i nesër, në gjë. Tha që i ke një kilo motorin e punës pengu me fajde. Jo. Tek në hona, Jo. Të vdeksin, rob. Tu hin gropë me dalë për i grope. Qa legjendë, o, rob. Prit. Rob të legjendë timi. Ja le. Për sa leke le motorin aty? Për lek të Për sa leke le motorin? 600 për 800 i thash Krisi, di nesër ke lekët, thash u shoh. Dhe nesër. U dojsh motorin. Do, jo, do. Qa të mboshin mua ato, vlla? Do shkoja kam lonë, vlla, i ke motorin në men. Që kishim për bë mua ato? Ha? Dhe motorin pengu, një shku të Tajvani, po sa prapë. Po. Ba me bu, ba me bu, ba me bu, ishte i kompjuter, po ku lujt me 50, të shtatë. Po. Edhe ti tjetër të ato topat në gozën, që janë tre falja, se e pesë me. Me dy kompjuter aty. Dy, vlla, se mi një. Ka dasht me djerë 400. E dy kompjutera. Po ishte ky kompjuter të shtatë, dhe goza, më qonte ishte në një, mund të din 4 me, me B50, qonte ulta, dhe kalonte 30, Po ti pse se rriste çik betin në burr, që të kafshën e i lek. Prit prej e, as nuk e ulta, as nuk e ngrente. Ti 400.000 lek doje me fitu, po nuk ka ne. Ama Edhe ne... lek të edhe lek të motorit, vllai. 800 Po, e 400, ti ju doshin 600.000 lek los të kë. 600.000 lek duhesh. Me lejë të tërbe. Po. Koj unë atje bam bum bam bum dhe ja fus me bet i miu. Thash po ngrejt 25 dhe ja fus me i mi, thash shok jo ongri mirë, si ongri vajte. 10.000 lekë i kisha fus, nga këto 600 që. Po. A do t'i rla vetëm kur puf. Ku ja futja 47 200.000 lekë. 200.000 lek. Po më rëp shpia. Një ta ngret nuk ja hoqa, unë thash 47 dhe ka përdon një 5 e kjo drejt një t'ja fut me bet 2500, unë direkt. Më vdek në unë. Ba me bu, me ba me bu, ti di ato gocat janë i qikë si mashtruese, kështu a qa... Po e dim ato topat, topat. E dhjesh, a kupton, asi gjë, asi gjë, i thoj, jo, si merrshën energji. A do t'ju blloku kompjuteri, goza? Jackpoti mu, 15 milione 800. Zebe rob të Po re. vdek në ona e din gjithë, valla. Ja, s'qaf, jam ata I modën. tare ti. Pasha Ble- Allahu në mollër I blevi edhe motorët e punës. I marr lekët shoku, jo, vlla, kur më mlodhën gjithë ato mua shok, që ishin ato punojësit atje Për zhlit. bodyguard e budalliqe, me rëp shtëpi. Ne blej lek. Po, më të ishtë ndau 20, njoni 30 tjetrit, i dhash, unë i iki unë, për sa. Mori taksi aty sa dal, jashtë isha kom. Një ti shku aty të Krisit, unë. I the më Kris, për qa bëhet më vllai, thash e bu, i shkova nga ora 9 të gjysë darkës. Thash, vlla, se marova do ta punën burr, thash të mora 600, thash të paktën ta japi kafe, thash ta jap nesër, thash i pezeqe, si bëhet, thash e bu më jep motor. Që ke fitu 15 milion lekë, s'do të më jemon 800 ati. Prit, prit, e bu. Bëhet, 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 vlla. Krisi tha na merë, më vdek nona, bu, mos më ul që më ty në tokë, tha, o ti me edhe nesër, tha, unë s'do të merja lek me thonë drejt, për zotin, për kokë familje. Ë, mirë, nesër, e more motorin. E mora dhe më preku kështu mu i japi 100 lekë. I dhash 100 lekë, mm budalliqet muna o koza. Shkoj tani me gjithë zarf, o vlla, gjesha zarf me pull t'i fut që lekët, atje. Ë. Karin pi rrugën të zarf, o vlla, një t'i shku atje una, e një shku atje të e yhu, të pronari, menaxheri këto. Thash, po mirë, me mu e gjetët ju mu tallën shok, thash se jam në ditali, thash si herë pagu ti mu 600.000 lek muj, thash tu na lut motorrit, me punu motorrist, thash e shok 800 e ka tjetër, shok. Jo, s'ka, jo, kështu, në arë merë, thash unë se s'jam të punu ishte. Më rëp shtëpia. Thash, jo, se Kishe kap lekët ti, çata dhe Lekët ka. ime. Ka pa lekët. Një t'ja do punën, apo tha, më vdek nona. I di punën. Po mi punën e pas ke lënë rregull ti lekët ja ke dhënë Jo, jo, motorin jo, po. lash lekët unë, valla, thash e kanë ardhur fëmijët zarfin, thash, shok ja rrugë, 400.000 lekë që janë, thash, unë ja rrugë, thash, unë ato. Okej, Po. hajde pas nesër me rrogën, okej, thash. Shkoj o kozak, bëj do Bravo. budalliqe, gjona, unë atje tu blej gjona për shtëpi, merr shtëpi e kuzhinë, jo më bëj ti, këto prisha 3 milion lekë. Si përfundimisht i dhash plakës i para blej varse për zotin. Bëhet, s'bohet unë prijet që në gjep, po kozak. Vjen njoni me makinë kështu janë ato portobagazh. I fort më tha, e do të sa lek 900, aj ne më tha shumë ty. E marrë dhe makina 9 milion lek në xhep. Një shku te dentisti. I pas dhe i Passat blu. o, bro. Ama me një makinë Volkswagen. Bravo. Ata ke pas. Po, më rëshia, prit. Se me rob. Tek lona, prit. Të vdekshin rob ta ka qenë E ai. di rrugicën e Dinës? Po s'ka qenë Ford, ai ka qenë Volkswagen. Volkswagen, bravo. Se di rrugicën e Dinës? Po, Te rrugica e Dinës është e dentisti, aty i burrec. po. Bravo. Po si jap sa lek bova shumë, sho? Vë mi boni llogari, thash kë 1 milion e 300, thash t'jap 1 milion, thash o vlla 300 t'jap me kese, thash bollom. Për zotin. Për kë? Për ë, për, Ja, për me ja, më bollom. tha mush. Po. Si përfundimisht 9 milion lek në xhep unë kosa. I pagova llomat e krejt. 9 milion. Makinën, o sot e ki, po e kisha makinën, unë shia, motrën, o vlla, merr 1 milion lek una, shko lej në Tajvan, ja fut, qa flak në kys, qa kisha, qa fora, kuqa, kuq, su merr. Una. I lej krejt lekët, valla. Qa kisha pim, rrof makina, në gjonë më shumë. Po, tani ngjohesh mirë. Pse? Ha, ha në gjonë. Po. S'në gjonë më në shumë. Ngjohesh, më ngjohesh. A në gjonë, më kozak. A Ngjohesh në më gjonë valla. tani më ndrë. Ngjohesh, ngjohesh. Ngjohesh. O, Se ke internetin e mirë, po ka 4000 su. Po s'ka burr, se jam si mala. Shkoj i li lekët krejt unë o koza. Një kish puna. Për sa ditë i le, lekët gjithë? Se është po mirë. Ha? Për sa ditë i le? I lash, është. Po për sa ditë pra? Për Po 5 atë ditë, notë. për 6 ditë. Ha? Po atë notë, o thot. Po ç'të të dësh Po, atë ty me natë i hi le prap lekët, në atë natë me lujt prap ti si. Po atë natë i le lekët. Ja, se vlla, pa të notë, po prit. Po, po, po priti, priti, s'ka marrun. Një t'i shku dentistit nesër, më thë. Me i marrë lekë të dhëmbë. I them, po ti me mu e gjithë mu ta, thashë se. Roshie. Thash, po ti me mu, thash e gjithë mu ta, thashë se. Pse thaj? Tha mu, pse? Thash, si jam ku 1 milion e 100, thash, mi boni tjetri për 800.000 lekë, thash, si i lekët mrapë. Jo, më tha mu, më shok. O në gjojë më gozat, se mos flasë. Po, po. Po ngjohesh më thaj. I them, si i lekë, po, si i lekët mrapë, thonë të mu, thonë të jo, thonë të jam gati kopatorit, që jam drejq nga tronte. Ku bë ti ka çu me i bë. Jo, shok, lekët tu, thash, se më vdek nona, ta ktheva dentistin mrapë, thash. Ta ktheva dentistin mrapë, thash, po si lekët tu, thash, o shok. Më tha mua e meri për gjysore. I shkoj prapë për gjysore, o kozak mori lekët flakët e Tajvanit. Flakë të Li Tajvanit. prapë edhe lekët e dhomë, prapë. I le. Me rëp shtëpie. Një të shku o vlla. Po, një të shku te ky Osmani, që kisha porosi dhomën e gjumit. I thash, mu më gjetë me ma fut dhomën e gjumit 1 milion e 200 mijë lekë. Zë me rob më thaj. Thash, pa qenë, e nuk qenë nga dru. Nuk qenë nga dru, thash, e. Jo, tha, o kështu si të, po jo, o vlla, thash, u çfarë tu thonë, thash, se ma ka plak shtinën direkt, filli lekët mrapsht, thash, o shok. Nuk jam marrë lekë për ati, po, po, i lash edhe ato. Me I rëp le dhe. Një Qa milion ti? nga ato lekët shoku jote, tha. O vdek nona. Një di shku aty pronari prapë. I thash, po mirë me i provokim bona u moqe direkt për punë, thash, u e pas të respektin për mu ti thash. Jo, er, tha, ti i ke vetë, tha, s'ka ish njeri. Po jo, or, shok, thash, se do vi prapë në punë. Unë Ngela pa lekë, or, shok. Po, dhe. Një që ku të vazhdu punë, o kosa, më qonë atje ky mu. Jo te terminali, te kthesa Kamzës, Ë? më qo te kjo, te rruga Elbasanit, që ikin këto Korça gjona. Shkoj Po. që porosin unë atje, o shoku im, mor lekët prapë atje. Një ti mor Mhm. lekët, o shoku im, e rëp shtëpie unë. Një ti mor lekët, o kozak, e kisha shit edhe makinën. Ja shit atje tek Don Thuti. E shite makinën. Një të mor... Po, po, u shit edhe makina, vaj. Sa lek? Një ti mor lekët atje, unë i mor një... E shite për e mora 1 milion e shita 700. 650 krejt fare. Një të shku atje unë në Kozak, i mora 1 milion e 300 mijë prapë në zarf, ishte ora 11 e drejtës. Një t'i shku o vllai, ja mora të lekët i lej mbi gjos krejt, o Kozak. Qa thuar? Me rëp shtëpia. Vdek nona, një shku t'ja shit motorin krejt. E t'ja Me shite. rëp shtëpia, një shku t'ja shit motorin për 500.000 lekë. Ari më pjellë o vlla, ngela e mi ftyrë miti, ftyrë mbin të kozak. I le lekët edhe të motorin. Po, po, i lash te leka motori, thyva numrin vllai, i shkruj dorit tani. I thash, Po. o zio, qa bone, si je, mirë, mirë, a, zio, tha mu, tha, ke nevojë. Po thash, ku më bëjnë punë, mu thash, 100 pança, 200 pança, 500 pança, vlla, thash, po bone i gjotë vija ne. Me rëp shtëpia, hajde, thaj. A do t'i mrimaj zoti edhe atë një? Ku e morin vesh ato se kisha arë në Angli. A i thonë deri motorin, është. Thash, qa motori, vlla, thash, se motorin e kam lënë te puna. Në gjë. Po. Thash, pyet atë Rohan, thash, pyet Rohan, thash, motorin e kam sjellë te puna, thoj, jo shumë. Jo do pagosh motorin e do bosh. Lesh më preshi pa ta quja 2000 pando, kozak, e mylla si ma rëm shtëpia. Po pse sa bëhet e motori aty? Po 1300 i laki. Po ja kisha marrë 1 milion e 300, o vlla, 700 me llogaritje motorin. O Kozak, E vlla. e kisha në operacionin Napoli. Kush? Po i se jeni mafia. E që të bën bixhozi, mo timi, që të bën bixhozi. Po qa thunë? Bixhozi çka trona. Bixhozi është gjë më e keqe apo. Dhe unë kam loz, jo, po unë s'loz mo, jam i Borda me betuar. Emilianon dip. Hë. Jo, po zot. E di të fortë me Emilianon. Jo, se di. Kur pas atë Emiliano në fillim, o vllai, vllai jemi. Angjo, Ëh. kur patën arë në fillim, edhe patën bëj lokal, patën mori lokal, to sa patën mor aty te 5 maj, po patën mori lokal aty para, në rrugë. Po. Trafiku e ka pa pas, man. Pa me 5 maj. Po pra te 5 maj, e keni pas te 5 maj, o vlla, Po lokalin pra që keni po, pas në rrugë trafik, aty. trafiku e ka pas emrin lokali kur e kena marrë na. Ma ne e Ah, ba me nuk e këtë di mall. me emër, mos trej kot. Po, jo, jo, ku kishit vogël, vogël, në fillim, sa e pa do të marrë në fillim. Po, po. Shkoj unë nga një edhe punoja o kozak, punoja me kajnerët. Që kishte vlera, grasa, gjone i mërshëm. Edhe vjen kap Emiliano. Qa bone që je, mirë mirë, o lodhë, do mërzita, e ka pak. Thash, a do pini gjonë, thot mu. Thash, jo, vlla, hajde në hajde, tha pini një pak. E, Në ula aty, pim kafë, o, o, sa ka. Zotë kafe, u pim në kafe. Në nxorri dhe a doni në gjo me hongër, jo, jo, faleminderit, a doni gjo me pim thonë, të merë shtëpi, jo, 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 në kafe, faleminderit, faleminderit. Vlla jetër. E nesër më thot, na i dhjetë që tha, merë shtëpi, dhe nxorri 10.000 lekë. Vlla jetër i them. Po, po, po. Puta 10. Milioni. Emiliani, o vlla. Ë? Më thot mu, më thot mu, merë shtëpi. Thot, po, ai ma dha 10 mu, po unë s'ju tregova as shoferit as tjetrit, i futa në xhep direkt është. Ë. Edhe më thot mu ky. Po e kishim ngarku kamionçinën gjysëm në Orsha. Ë. Më thot, a do vini, thot, kam do kështu, thot, do budalliqe, drasa, gjona, pra kolpa, gjona, kështu, tha, do vini, tha mi, po thash jam pa, po. Se sport ishim ne, e më nxjerri 10, ky ma jep. Bëhet fjalë në 2010, në është, më herët, çka viti ka qenë? o? 2011-ën, 11-ën. Pa pa të ardhun aty. Po, po, 2000, po pra 2010, 2011, kështu. 11-ën, 11-ën. Shkoj unë atje, o. Po pra, shkoj unë atje, o, po sa, kur shkoj pash, aty ishin dy kamionçina, osho. Jo, tha shoferi, o tim se janë shumë janë këto. I thash, o vlla, e kene që ngarkun, thash kamionçina, thash unë. Thash, vi më mos ne shkojmë, thash, në gjë. Tha, po merr sa të mushësh, tha, jo, thash, ti maroj këtë zonë, thash, në 5 maj, thash, ta maroj këtë zonë, thash, ku të kthejna, vi direkt te ty, thash, o bro. Okej, okej. Më besoj ai Emiliano aty, a kupton timin? Kur i shkoj unë në çuna, më vdek të unë, o vlla, të nesmen. Kaloshat nesmen e i prisë, po menonte se po u ktheja, unë s'u ktheja hiç. Kaloj dita parë, dita dy, dita tre. O kozak, kur më vjen o shok, më vdek në ona. Kur vinë o shok, më vinja 3-4. Për zotin. Tha, për zotin, më thot mu ky, më jam vdek familja. Për zotin, më thot Emiliano Salik do, thot vetëm mos më denonco, thot. Po për çfarë mos më denonco? Gjithmonë, se s'kishte edhe faj, o bu, se u dukte se ku e vija në gojë. Po me të gjujtë e kozak, a kupto ti apo se kupto? Po, po. Se i vin ti notë se e reja, o shok. Mos më denonco se duhet e me i rrati. Kuptoja unë, po. Mos kupto. Po çfarë kishte të bëj ju Emilianit? po? Kanë pas me pastru o, I more o lekë. kozak. Timi punote me, Pastru, keni me o, punu vlla, për ja, bashkin, more lekë, për o, bashkin o tim, me kamionçin? Po, me kamionçin me atë i nërë të to kozak. Po. A kupton, kanë pas me pastru i zonë atje të lagjja dhe i ka thënë Miliani. Edhe këta i kanë thënë po, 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 kur e rren, a e din si është ai. Po, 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 kalu java, ti di erdi dot që e rreja unë, o vlla. Po, po burrore më thonë të mu thuj nuk e bëj, thonë da, se sa më rre. Jo, vlla, thoja unë, se o drejtori mrapa, po do vi, thoja unë, prap vazhdoj e rreja unë atë. Gati. Po, bro, ai u nxeh, po, vlla, ai u nxeh. E, ka pështu pa ik mu rrah drejtori për timin. Se bëj, tha, o, tha. Jo. Ti puna, thot mua, po tha, vinja të para, tha, sa lek do, vlla, vetë mos më donon sot, ama. E pa, Qa thua? Jo, bro, tha që do vi unë, tha që do po, shive drejtori mrapa, tha, jo. Tha, shive ke drejtori mrapa. Ashtu e ti prap rrenat. Po, si, i ma shumë. Po, po, pra vazhdon të rrejnë, osha. Ishte historikisht. E pari që... Po, nuk i vinte i noti, vlla, i vinte i noti pse rrej, osha. Se më lërmoj të dy herë, o vlla. Tha, thuj, o vlla, nuk e bëj, o më e nërshme, sa më rre. Po jo, o shok, thash, unë prapë po ngulja. Po s'po të rrejnë, o shok. Nguljet. Më rëtë shpia. Qia, no, no. Qa ke bënë i kardhik tjetër atë timë? Po qa s'kam pas... Burr, Po, qa ke bënë i gjë? Ta bëjmë një pyetje, rob, se kam bo bas me sa çuna. Po, Angjo, po, a ngjojmë tani o çuna? A ngjojmë tani o vlla? S'ngjojmë, Jo, po ngjojmë. koza. Ama, A jetë a jetë shtëpia o koza? po, Par zotin që se nuk dhe. Ti të të dera vlla e ke saatin e ujtit apo se herë. Ka zot me drejt. qa ka? Saatin e ujtit. A e ke apo se ke vlla, dila aty te dera, ka zot drejt. Po qa të thamë ti më bre, të pa ka. Po dile, bu, po dile po të të dera, Po, se s'ka. s'dëgjoj qifsh. Se kam bë bas, më thoshin sa re, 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 ju bëjmë bas sa dushe, po kozaku, se ka se në ujti se ja kam vjellë. Jo, më mbu kush vjetë sahata ujë, se Sahati janë ujë pa pëshu, 20.000 lek muja, 10.000 lek. I thuj sahatin e dritave, aty fitoni fije, po jo uji. Pa pa që. Jo, jo, Po ti, mo, sahatat e ujit, i kanë, jo, jo, Di që ashtu thonë kjo edër, se dikur dilqin në për shkalla vjesin sahatat e ujit. Si ka pas bato, ona tona, sha. Po, Po vllai, di qa u bëte me sahata e ujit, o vllai, ishin pallatet nga kati 5 të edër, deri në kat të pari i vithshin gjithë sahatat. Po për qa, qa i bashin? I shitshin më. E di, sa për pronë. Po ka pas bronze, gjona, qa s'ka pas. E shote i sahat 3-4 kile. Bronze, o vllai, po nga kati. Jo, me ja, 3-4 I kanë bë kaçuk tani, o ti, mo, o ti. E di si i kanë bë tani, i kanë bë kaçuk. Po se di, po i kanë pas vjellë, ma du, se du i kanë pas vjellë, po vjellë. Po kush ai që s'ka vjell në herë bakra e gjona. Po qa thorë? Dele foto prepotencës, di, gjen shumë zhurmë, nuk di. Po s'ngjes, o vlla, nxefe telefonin, nxefe telefonin. Për 5 minuta, për 5 minuta do vi.